liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotin Ali Ahmeti. E dashur vëllezër e motra, përshëndes. Vendzon puna e paloshme gjithë rinis e angazhuar dhe orientuar përmes kryetarëve të shtabeve të gjitha 37 lokaliteteve të këtu në Kërçov, që funksiononi veprëni mase 2000 të rije të reja. Përshëndes gjithashtu dhe më gëzon puna e palodhshme e kryetarit komunës, që me atë shumë mund dhe atë sakrifica e kemi pritur dhe fitoret që më ka gëzuar pas asaj të fitores e madhe të luftës Kosovë dhe luftës këtu. Pa e them nga zemra që më ka gëzuar fitoria për uskanën tonë, uskanën e të gjithë neve. Gjithandej nga shkollë na presin vargje të pambarim të njerëzve tanë, mështetëzve tanë, të cilët pas një rezervë dhe më dyshje mbështesin kauzën, mbështesin doktrinën, doktrinë të cilën e hartuan, e përpiluan dhe që do të zbatojnë brezi maj merituar ata të dëshmuarit. Adem Karaga, ushtari ushtrisë zhrimtare kombëtare, Arjeta Veliu, bija e dëshmorit, Agim Shaqirin, gjenerata e parë që kreu në gjuhën e të parëve të ti në Universitetin e Tetovës, Labunishta, Oktis e Podgorc, gjuhëmtare, gjuhën e nënës e kam patur gjuhën Shqipe. Andaj, unë jam shumë i sigurt që kjo doktrinë mbrohet edhe nga Dolneni, mbrohet edhe nga Krusheva, nga Musa Ibrahimi, që është radhitur po në këtë listë dhe që i takon pashtu brezit të sakrificave. Bashkimi Demokratik për Integrim është vlerë kombëtare, dhe kjo vlerë kombëtare duhet ruetur dhe trashëguar. Prandaj, unë nuk kam asnjë shqetësim, unë nuk kam asnjë frikësim se mund dikush të na mund. Gjithçka mund të jetë diskutabile, për një çështje është përfundimtare se ne jemi të vetmi ata fitimtar që më 11 vjetor në mbrëmje bëjmë festën e madhe. Nuk flas si kryetar për si shqiptar. Pse duhet votuar? Pse duhet përkrahur lista njerëzit të cilët i ka vendosur të garojnë Bashkimi Demokratik për Integrim? Pse duhet votuar kjo listë? Kush ma fort? Kush ma mirë? Se sa këta djemë dhe cuca që janë të rreshtuar në këto lista din të mbroj kauzën shqiptare, din të mbroj dhe të vazhdoj doktrinën shqiptare, kush ma shumë se këta din të përballet me palën tjetër dhe karshi palës tjetër të jetë fitimtare. Këto janë kandidatët që unë do i votoj të Bashkimit Demokratik për Integrim. Marrë u qoftë atyre që shajnë këto djemë që kanë ndërtuar jo tani, po edhe ma parë. Marrë u qoftë atyre që nuk skuqem të shajnë këta djemë që ndryshuan historinë. Shari
po thuaj edhe atë që e kanë bërë dhe që kanë gjënë dhe që kanë lënë gjurëm në histori, le ta shajnë atë flamur që këto, jo vetëm që e kanë ngrit lartë e ma lartë, por ama e presin edhe çdo dorë që mund të ngritet ta ulë dhe ta përkull atë flamur. Ai flamur ka vullën, vullë cila as lahet, as thahet, gjakun, gjakun e shokve, e bashkëluftare, luftarve, të këtyre burrave, të këtyre trimave. Ne dim që nuk kanë mbarim, para ma, ku e kemi filluar dhe nga shkojmë, pa dalën herë ta krahasojmë të sotshmen me të kaluarën, ta krahasojmë se si ishëm dje, si ishëm sot, nëse dikush në ndonë të na friksojmë me 63 mandate, ne syri dhe qërpikus na është dridhur nga tanket dhe jo nga mandatet. Por ama, ne duam që shqiptarët të jenë bashkë, ne duam dhe apelojmë, shqiptarët mos të ndahen, kështu siç pretendojnë dhe siç angazhohen ca grupe dhe lëvizje të votra. Prandaj kam të drejtën morale dhe kombëtare që ti thras cep më cep shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, radhituni dhe bashkohuni mas misionarëve, bëhuni të fortë, sepse vetëm duke u bashkuar, duke ndjekur rrugën e pa kompromis, realizojmë aspiratat e të parëve tanë. Prandaj, pa hezitim kam thënë, le të humbë Bashkimi Demokratik për Integrim, por të gjithë ta bi që janë rreshtuar pranë këtij misioni, humbjen për shqiptarët nuk e pranojnë kurrën e kurrës. Prandaj shërbeanuni me këtë moto, thirrni të gjithë le të bashkohen me ne, që ndërtojmë vizion, që ndërtojmë ardhmëri. Le të bashkohen me të gjithë ne, që vërtet dim të ndërtojmë histori, pavarësisht sa do mundohen të shlyhen, po shlyhen dot universitetet, as universiteti më i ri që mban emrin e të famshmes dhe të kranirëris shqiptare, Nën Terezës, mund në qytetin e vjetër të Shkupit të Dardanisë.